Mos u dashuro pas një gruaje që lexon. Pas një gruaje fort të ndjeshme. Pas një gruaje që shkruan. Mos u dashuro pas një gruaje të mençur, magjistricë, të krisur, të marrë. Mos u dashuro pas një gruaje që mendon që e njeh botën. E zonja për të marrë krah, pas një gruaje besimplotë në vetvete. Mos u dashuro pas një gruaje që qesh e qan kur bën dashuri, që di të shndërrojë shpirtin e saj në mish. Sidomos pas një gruaje që dashuron poezinë, ato janë më të rrezikshmet. A pas një gruaje që rri gjysmë orë para një tabloje e s'jeton dot pa muzikë. Mos u dashuro pas një gruaje energjike, të hareshme, të kthjellët, rebele, mos kokëçarëse. Mos të qëlloftë të dashurohesh me një kësi gruaje. Se kur dashurohesh pas një gruaje të tillë, në të qëndroftë apo jo pranë, në të dashtë apo jo, një grua të tillë s'e harron dot më kurrë. Faleminderit. Faleminderit.